shkruan Adriatic Doçi. I biri ishte kandidat për deputet për partinë Ilir Metës, i shkrye prokurori i Tiranës Petrit Fusha ngriti një pasuri me vlerë qindra mira euro me dhurata e kredi. Prokuroria e Durrësit ka konstatuar se i shkrye prokurori i Tiranës Petrit Fusha ka deklaruar kontrata qiradhënie fiktive duke futur kështu në qarkullim para të dyshimta. Nëse i referohemi deklaratave vjetore të pasurisë, Petrit Fusha gjatë kohës kur ka qenë prokuror dhe krye prokurori i Tiranës, rezulton një biznesmen në kufit e magjistarit në shumë fishimin e parave. Me hotelin dhe restorantin që ndërtoi me vlerë 500.000 euro në tokë të dhuruar dhe para pjesërisht dhurat, Petrit Fusha dhe bashkëshortja e tij Sanie Bulku kanë fituar rreth 760.000 euro në harkun kohor 2004-2016. Praktikisht Fusha ashtu si Ilir Meta ka ngritur një pasuri me vlerë qindra mira euro pa futur dorën në xhep. Më konkretisht Petrit Fusha ka ndërtuar resortin Mai Tai me sipërfaqe mbi 2000 metër katror në Farg, në tokën që pretendon se i ka falur daja. Në vitin 2003 Fusha deklaron ndërtesë me 3 kate në këtë pronë, me sipërfaqe 1117.3 metër katror projektuar për hotel, por ka funksionuar si vetëm kati i parë si bar-restorant. Truallin e ka deklaruar 8 milion lek dhe ndërtesën 34 milione 500 mijë lek. Si burim deklaron separatia ka dhënë motra dhe babai, ndërsa 13 milione 600 mijë lek nga kredi bankare. Në vitin 2007 Petrit Fusha deklaron se hoteli i ka shtuar edhe një pishinë dhe ambiente ndihmëse në objektin bar-restorant me vlerë 25 milion lek ose rreth 250.000 dollar. Pra, të gjithë këtë resort gjigant dhe luksoz, Fusha e deklaron rreth 60 milion lek ose rreth 500.000 euro. Në vitin 2004, bashkëshortja e Petrit Fushës, Sanie Bulku, deklaron 4 milione 900.000 lek ose rreth 41.000 euro të ardhura nga restoranti. Në vitin 2005, deklaron 5 milion ose rreth 22.000 euro. Në 2006, deklaron sërish rreth 41.000 euro. Në 2007, deklaron 50.000 euro nga dhënia me qira e restorantit si paradhënje, por edhe rreth 23.000 euro të ardhura. Në vitet 2008-2011 deklaron 240.000 euro nga dhënia me qira e restorantit. Nga viti 2012 deri në vitin 2015 deklaron 216.000 euro nga dhënia me qira e vetëm restorantit. Në vitin 2016 deklaron 93.000 euro të ardhura nga dhënia me qira e hotelit me 3 kate. I biri kandidat për deputet i LSI-s. Ish-kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi në janar të vitit 2021 prezantoi Aldi Fushën si kandidat për deputet në njësi numër 2 në Tiranë. Aldi Fusha është djali i shkrye prokurorit të Tiranës Petrit Fusha, i cili u largua nga drejtësia në shkurt të vitit 2019 nga frika e vettingut, pikërisht një ditë pasi Komisioni i Pavarur i Kualifikimit i dërgoi rezultatet e verifikimit si dhe i kaloi barrën e provës për të provuar të kundërtën e konstatimeve të KPK-s. Raporti i shërbimeve sekrete. Shqiptarja.com botoi për herë të parë një raport sekret i hartuar nga shërbimet informative, në të cilin thuhet se Petrit Fusha, babai i kandidatit për deputet të LSI-s, ka lidhje me njerëz të krimit dhe trafisheve si dhe i ka fshehur këto lidhje. Drejtoria për sigurimin e informacionit të klasifikuar në një raport të hartuar për llogaritë të Komisionit të Vettingut në janar të vitit 2019, pikërisht 2 muaj para se Fusha të jepte dorëheqjen, konstaton se Petrit Fusha nuk duhet të shërbente në drejtësi, sa i takon kriterit të figurës. Në raport thuaj se ish-kryeprokurori i Tiranës kishte fshehur dënimin e vëllait të tij, Sulejman Shkalla, për trafikim droge në Spanjë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.